Ti jesh antifashist dhe europian, do të thot punosh për demokracinë. Të garosh për të fituar dhe jo të sillesh me rregullat e demokracisë dhe me fatet e vendit si fëmijë në dyqanin e lodrave. Ti jesh antifashist. Dhe europian do të thot të fitosh për të shërbyer dhe për të ndryshuar jetën e qytetarëve. Ti jesh antifashist dhe europian do të thot ti përkushtohesh e ti nënshtrohesh verdiktit të votuesve dhe të mos braktisësh pozicionin ku të ka vendosur vota e popullit. Për të kuptuar sa jetike është për demokracinë dhe Shqipërinë, respektimi dhe sa shkatëruese është braktisja e mandateve të popullit. Ky është mësimi që vjen nga shqiptarët antifashistë, ky është mësimi që vjen nga demokratët e vërtet të çdo kohë.